Dita e krisht lindjeve Macedonase në Berlin të Gjermanis ka përfunduar si mos më keqë, për shkak se gjith festa është shëndruar në një ring të vërtet. Redh 30 refugjat kanë filuar të replikojnë për arsye politike lidhur me aktualitetin në Maqedoni, por debati ka avancuar duke mos i kursue ras grushtat dhe sharjet me njëri tjetrin. Disa nga të pranishmit kanë marrë lëndime të rënda dhe janë dërguar për kurim në spital, ndërsa bëhet e ditur se në mesin e të lënduarve ka edhe gra.